Vështirësohet njësimi I qëndrimeve për hapin e negociatave me Shqiprinë në gjirin e shteteve antare. Në takimin e 28 ambasadorve të përhershëm të mbajtur në Bruxelles, Franca nuk ka prezantuar ende një qëndrim lidhur me hapin e negociatave të antarësimit me Maqedoninë e Veriut dhe Shqiprinë. Holanda është mjaftuar duke thënë që qëndrimi I saj për Shqiprinë nuk ka ndryshuar. Për qeverinë holandeze aktualisht mbetet ende në fuqi mocioni I parlamentit holandez të aprovuar në qershor të këtij viti kundër hapjes së negociatave me Shqipërinë. Ndërkohë një tjetër shtet I është shtuar listës së skeptikëve për hapjen e negociatave me vendin. Danimarka ka bërë të kuptohet se tashmë vendi ka një qeveri të re që nuk është entuziaste për zgjerimin dhe rrjedhimisht mund të jetë më strikte se qeveria më parshme. Këto element pengojnë ambasadorët e përhershëm që të punojnë mbi një tekst të përbashkët për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Askush deri tani nuk mund të thotë nëse ky tekst do të marrë formën e vendimit të Bundestagut për të dyja vendet apo jo. Paralelisht me këtë, ka shtete antare që shohin probleme me qasjen e deritanishme për zgjerimin pasi nuk po jep rezultatet e pritshme edhe me vendet që kanë hapur negociatat e antarësimit si Serbia dhe Malizi lidhur me forcimin e shtetit ligjor dhe të drejtave themelore. Ambasadorët e përhershëm do të mbledhen sërish të mërkurën për të diskutuar qëndrimet e tyre. Nga eksperjenca e vitit të shkuar nuk përjashtohen disa takime të tilla për të mundësuar formulimin e teksteve për të dyja vendet deri në datën 15 tetor kur pritet të merret vendimi misave të jashtëm të Bashkimit Evropian për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut.